Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se Serbinë e presin ditë të vështira dhe ka paralajmëruar se së shpejti do informojë qytetarët për të gjitha sfidat që e presin. Serbinë e presin ditë të vështira. Në këtë moment nuk është e lehtë të them se çfarë lajmesh do të marrim në 48 orët e fundit, por di se ato kërcënojnë drejt për drejt interesat jetike e kombëtarit Serbisë, ka shkruar Vučić në Instagram. Për deklaratën e tij kanë raportuar dhe mediat rajonale. Slobodna Bosnia shkruan se për mbretin e dramës Aleksandar Vučić do të jenë orë të vështira, më të vështira deri tani. Kurse portali Zagreb Index ka shkruar se njoftimi i Vučićit ishte plot mistere. Portali i Sarajevës Klix shkruan se për momentin nuk dihet se kujt i referohet Vučić, kur thot se do kërcënojnë interesat jetike e kombëtarit Serbis. Presidenti i Serbis pritet jetë më i sakt në ditë të vijim, shkruan Klix. Vučić shpall ditë të vështira, kështu titullohet shkrimi në Oslo Bodenja të Sarajevës. Gjithashtu të vërmendje të veçantë thirrjes apokaliptike të Vučićit i kanë kushtuar dhe mediat në Rusi. Gazeta Ruska raporton duke i referuar mesazhit të Vučićit dhe shkruan se Perëndimi do rris presionin ndaj Serbisë, gjë që mund të çojë në komplikime në marrëdhëniet mes Beogradit dhe Moskës. 12 persona me styre 2 krye inspektorët dhe inspektorët e inspektoriatit të mbrojtjes së territorit punojnës policisë dhe të pandehur të tjerë janë shpëllur fajtor pas lejuan 37 ndërtimet palishme në bashkinë e Lushnjës. Por këto ndërtime nuk është vepruar sipas ligjit nga ana e krye inspektorit dhe inspektorëve të IKMT-s. Konkretisht ka rezultuar se 25 raste të ndërtimeve të palishme nuk janë mbajtur akte konstatime vendime për dënimin. Me gjoba për vendime për prishje objektit palishëm, në kuadrët e hetimeve të kryera është buluar dhe dokumentuar edhe një rast korrupsioni, ku janë përfshirë dy punonjës policisë dhe kanë përfituar rishfet nga dy shtetas. Në fund të hetimeve është shpallur fajtor, i shkruan inspektori dhe dy inspektor të inspektoriatit të mbrojtjes territorit vendor për veprën penale, shpërdorim detyrës në bashkëpunim. Atyre ju është hequr e drejta për të ushtruar funksionin publike për një periudhë 3 vite. Pas vojtjes së dënimit, gjithashtu janë dënuar 3 punonjës policie për kryerjen e veprës penale. Korrupsion e aktivi personave që ushtrojnë funksione publike në bashkëpunim, si dhe janë deklaruar fajtor 4 shtetas për kryerjen e veprës penale, ndërtimi palishëm kryer në tokat e tyre. Zemra serbe është shumë afër në nësrusi dhe akoma më afër saj është diktatura ruse. Kështu vlerëson gazetari dhe shkrimtari nga Beogradi në një tekst autorial të publikuar në Al Jazeera Balkans. Kjo pavarësisht se sipas tij Serbia ndodhet në kontinentin evropian, zyrtarisht është në rrugën e integrimit evropian, zyrtarisht ka një sistem demokratik të ngjashëm me marrëveshjet evropiane, kultura e saj është pjesë e kulturës evropiane, pra mund të thuhet se është një vend që duhet të ketë karakter evropian. Sipas gazetarit, zemra serbe është shumë afër në nësrusi dhe akoma më afër saj është diktatura ruse, e cila zbatohet nga idhulli i të rinjve të moshës mesatare dhe të moshuar, Vladimir Putin, i cili shpesh shihet si një qendër mitike në mendjet e kolonistëve rus këtu. Regjimi Aleksandar Vučić udhëheq rrugën në përhapjen e putinofilisë së papërmbajtur, por edhe të gjithë ata që e shohin veten si serb të mëdhenj dhe nacionalist akoma më të mëdhenj. Kjo sipas tij po ndodh në Serbi, që nga shpresa e rizgjuar se Rusia do të thyej botën demokratike dhe do të vendosë një rend totalitar në të gjithë planetin. Patriotizmi serb ka përjetuar modifikime gjenetike të shtrembëruara, kështu që tani zbatohet rregulli i pashkruar sa më i madh rus, aq më i madh serb. Natyrisht, jo çdo rus, por ai që i përulet Putinit. Theksoi gazetari, ndërkaq sipas gazetarit serb, Serbia prej 2 vitesh ka refuzuar të vendosë sanksione ndaj Rusisë dhe të parafrohet me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, edhe pse ka obligim ta bëjë këtë. Mediat e regjimit lavdërojnë Rusinë dhe brohorasin për shkatërimin e Ukrainës, dhe mediat që nuk janë në kontrollin e qeverisë, por tërhiqen pak djathas, i ndihmojnë në këtë detyrë, shkroi ndër të tjera gazetari. Ai kujton edhe takimin e ministrit të punëve të jashtme të Serbisë, Ivica Dačić, i cili pak ditë më parë ka udhëtuar larg, por afër zemrës së Serbisë, drejt Moskës, për t'u takuar me kolegun e tij Sergej Lavrov. Ishte një takim plot emocione të ngrohta, me marrëveshje të plot për të gjitha çështjet kyçe dhe vërejtjen e Dačić se ruajtja e marrëdhënieve me Rusinë është një interes jetik shtetëror për Serbinë. Me atë term, ish zëdhënësi Slobodan Miloševićit në fakt nënkupton interesin e tij personal si dhe interesin e kolegëve të tij në qeveri, të cilët bëjnë një jetë të mirë duke i mbajtur qytetarët e Serbisë jashtë rrjedhës së qytetërimit, në krahët e Kremlinit vrasës. Sipas gazetarit serb, në delegacion ishin Vladimir Djukanovic dhe Milimir Vujadinovic nga SNS, Bojan Torbica nga Lëvizja Socialiste, Lidia Sharac nga Partia Popullore Serbe dhe Diana Radovic nga Partia Socialiste e Serbisë. Delegatët serbe ndoqën me kujdes farsën zgjedhore ruse dhe shefi delegacionit Djukanovic konkludoi se zgjedhjet po zhvillohen normalisht,
jashtëzakonisht demokratike, gjithçka është në rendin më të mirë të mundshëm, sa i përket vetë procesit zgjedhor në të cilën fituesi njihet paraprakisht, deklaroi gazetari serb. Ish-ministri i jashtëm Petrit Selimi ka reaguar pasi Kosova e kaloi hapin e parë për të bërë pjesë në Këshillin e Evropës. Ai ka thënë se shpreson që më tutje nuk do të jetë kusht asociacioni i komunave me shumicë serbe. Kosova kaloi një standard të rëndësishëm me 90% të votave, shumë më tepër se çdoaj. Hapi tjetër është votimi i plot në PAS. Hapi i fundit më i rëndësishëm është votimi nga ministrat evropian. Shpresojmë që asociacioni të mos jetë një kusht i vështirë për këtë votim përfundimtar. Pavarësisht disponimit aktual në SBA dhe Francë, shkroi Petrit Selimi. Por profesori Johns Hopkins University, Daniel Server, ka thënë se ka frikë se amerikanët ja kanë premtuar Beogradit asociacionin. Kam frikë se amerikanët i kanë premtuar asociacionin Beogradit dhe nuk duan të marrin përgjegjësi nëse nuk ndodh. SBA nuk është Këshilli i Evropës, por ndikimi i saj do të jetë i fortë mes disa prej evropianëve, përfshirë Francën, potencoi Daniel Server.